O Franci i Elbasanit, ta shi motrën mes të Elbasanit. Ta shi motrën edhe fisin mes të Elbasanit. Pidh rrofsh, ti shiftë robt gjithë Elbasani, se ti s'je nga Elbasani. Ti je pidh rrofsh Elbasani. E kuptoj, je rrofshimi i Elbasanit. Ta shifsha gabelen mu në gojë. Dil e më shaj edhe herë, po s'ti shiva robt në pidh. Rrofshir. Gabel pidh rrofsh. Po vin, ju shiva motrat në pidh, më karë me i telefonat ja u shi motrat atyne që vin. E marr njërin në kamer, edhe i them ju shifsha motrat, gjuni po do t'ju shihen fisi, do t'ju shihen gratë në pidh. Unë, dhe me marrë në njoni, ta marrë më gangsterin e Shqipërisë. I ga, 8-9 copë. Mo gangsterat e Shqipërisë i kam miq e shoke, ja u shi motrat për atyne. A morët vesh? Edhe ju shkërdhej motrat, nuk ka pidh motra me m'pa në sy, se jam, le që nuk mburrem unë me bolet e miletit, unë jam psikopat vetë. O, Franci i Elbasanit, ta shi motrën mes të Elbasanit, ta shi motrën edhe fisin mes të Elbasanit. Pidh rrofsh, ti shiftë robt gjithë Elbasani, se ti s'je nga Elbasani. Ti je pidh rrofsh Elbasani. E kuptoj, je rrofshimi i Elbasanit. Ta shifsha gabelen mu në gojë. Dil e më shaj edhe herë, po s'ti shiva robt në pidh. Rrofshir. Gabel pidh rrofsh. Po vin, ju shiva motrat në pidh, më karë me i telefonat ja u shi motrat atyne që vin. E marr njërin në kamer, edhe i them ju shifsha motrat, gjuni po do t'ju shihen fisi, do t'ju shihen gratë në pidh. Unë, dhe me marrë në njoni, ta marrë më gangsterin e Shqipërisë. I ga, 8-9 copë. Mo gangsterat e Shqipërisë i kam miq e shoke, ja u shi motrat për atyne. A morët vesh? Edhe ju shkërdhej motrat, nuk ka pidh motra me m'pa në sy, se jam, le që nuk mburrem unë me bolet e miletit, unë jam psikopat vetë. O, Franci i Elbasanit, ta shi motrën mes të Elbasanit, ta shi motrën edhe fisin mes të Elbasanit. Pidh rrofsh, ti shiftë robt gjithë Elbasani, se ti s'je nga Elbasani. Ti je pidh rrofsh Elbasani. E kuptoj, je rrofshimi i Elbasanit. Ta shifsha gabelen mu në gojë. Dil e më shaj edhe herë, po s'ti shiva robt në pidh. Rrofshir. Gabel pidh rrofsh. Po vin, ju shiva motrat në pidh, më karë me i telefonat ja u shi motrat atyne që vin. E marr njërin në kamer, edhe i them ju shifsha motrat, gjuni po do t'ju shihen fisi, do t'ju shihen gratë në pidh. Unë, dhe me marrë në njoni, ta marrë më gangsterin e Shqipërisë. I ga, 8-9 copë. Mo gangsterat e Shqipërisë i kam miq e shoke, ja u shi motrat për atyne. A morët vesh? Edhe ju shkërdhej motrat, nuk ka pidh motra me m'pa në sy, se jam, le që nuk mburrem unë me bolet e miletit, unë jam psikopat vetë.